ku na mund të na prezantosh? Jam Bajram Marina, i komunës Klinës, po u the direkt për Gjermani. Në shtëpi. Sa jeni duke prit në këtë pikë kufitare? 9 majit. Ora 9 majit jam të prit. Pse keni zgjedh Merdarin? Pse keni zgjedh Merdarin? Po më ngatë kam Merdarin se sa të shkoj të dhe bardh dikon tjetër. Jam sun që të trik ton për me shku në pa servi, i bi që 10 vite, po nuk kam probleme ka kaloj. Kemi pas disa thirrje të Ministrisë Punëve të Jashtme më herët faktikisht për shkak të situatës në veri që të shmangen pikat kufitare që lidhin Kosovën me Serbinë, a jeni ardh ka Serbia dhe andinit friksuar, a jeni të sigurt për këtë rrugë? Jo, po, jam ardh ka Serbia, po jam dalë te vendi bar. Për shkak se këtu në Prokuplje kanë ndërprej ato rrugën, janë të renovu, po për shkak se autobanit janë të ushtrua, po s'di shka, atëherë jam ardh ka jam ardh, edhe më thonë, me të 20-in i marrë në të dhe vipar. Po dhe aty i kom pas 500 metra. Granicën kom prit 4 uar, rafsh dhe granicën. A probleme, për u thimë, s'kom kur far probleme dhe gjithar, që 10 vite ma te për bi në për Serbi, alo, asë një problem s'kom pas. Në gjithatë, para disa javëve kemi pasur disa arrestimet mërgjimtarve nga autoritetet serbe, cili është trajtimi që policët kufitar serbu a bëjnë mërgjimtarve shqiptarë? Për aty, si të mund të thamë, nuk di shka të thamë për ata arrestime, ka arrestime, mund të asi, po personalisht të në s'kom kërfar probleme me ta, po kena të utë, mësë harroni. Shqiptarë kena. Diskriminim gjatë trajtimit, kontrolit dokumenteve, vonesa me qëllim? Normal, zdo herë, se është, ja ja plenë jeftimit e dishka, a e dhëtë mi dhonë dhe dishka, ta mësë harroni. Pak pa i dhonë dhe dishka, së në mërë të tëvinë. Po gjithmonë duhet t'jep një rishfet për t'kaluar pikën kufitare. A ndodhë zdo herë kjo, apo ka ndodhë vetë si vjetë? Mara valla shumë herë edhe këtu, po edhe t'hinit në Serbi. Edhe t'hinit në Serbi, ki pa t'i lipaton, t'a lip librezën e kjeri, t'a lipaton, pa edhe dishka të shko parkova tjetë, kontrolon asi, po për mërë dhe t'evrë ka lënë shumë mirë. A mendoni që pikrisht kjo është edhe arsyeja pse po shkaktohen kolona ka gjata në Merdar, ndoshta puna shumë ngadalshme autoriteteve serbe dhe ky rishfet që e kërkojnë nga mërgjimtarët kosovar? Shatë që është të thëmë, tu janë dy qeveritë, si kanë probleme, ata rrinë në me zveti natë e ditë, së kërë që fulin për gjëgjët. Onë në kemë kundra qeveri i Skurti ose kundra Vëqicit, po këta dy mund krejtë kalaj me në nëshu neve mërgjimtarëve me kalus që shumës ma bukur. Mas me pritë që shumë kënë. Më falë, ka pala një javë ditë kënë qenë temperaturë dikon 37-38 gradë, kënë pritë për jashtë. Për jashtë, në pikë dilët kënë pritë atë janë. Vetë vlavi jemi më ka ardhë, 8 uarë ka pritë. 8 uarë ka pritë të dhe vibardhë, për shama për shkak së shtë. E laj ka posë të minjë në vëgjële atë janë. Atë janë që të jelë martëtime të unatë. Që të nga pavina, unë i marë për 3 matur pikë, Shtutgartit, Dektin, të dhe Viborit i marë për 3 matur të komprit 4 uarë. Duke pas parasysh situatën në veritë Kosovës, para se të venim pushim, a kini pas më të një më dyshje që të niseni për Kosovë, duke pas parasysh që ndoshta situata ka qenë pak më e tensionuar javë më parë, a kini pas më të një dilemë sa të venim për pushime si vjetë në Kosovë, me që disa raste kemi pas dilemat mërgjimtarve sa duhet kalujnë pushime në Kosovë. Lajmet nga i lajmet i kam programat krejtë Shqipë, po kam janë mësynë, tjetër ka të shkoj kam është ma kesh për njëve. A kini pas dilemë sa duhet të vini në Kosovë, jo ka duhet të bini, po a duhet të vini në Kosovë për pushime. Të e pas parasysh situatën që ka qenë më heret, se me kemi pasur disa deklarimet mërgjimtarve se friksohen të vinë. Po në dhevi ytë në rejtë gjithmonë, përse dilema është kërësore se kam familin të. Edhe jo familjen e kom të, po e kom nanën të edhe të që. Da mujna më shku zdo mërgjimtare, ka kushtet për më shku në Dubaj e ka hëmës, po dhevi ju në ngrej gjithë për zdo pëshim. Unë vi për zdo pëshim, 3-4 herë një aft, në vitë vi në Kosovë. Nuk shkoj tjetër kone, e kom, kurse mujnë më shku ka du, po më dhej në ngrej dhevi jemë. Edhe pra të arsyn vi në gjithë Kosovë. Qëri krejt ta mërgjimtarjen, krejt e kanë familit, krejt kanë akrabat vetën, krejta si, nuk jena në që jena për shamëll, e në me që, a, s'kanë ka më shku, po e veç në Kosovë, kena ku më shku ku dujna, po, jena dhe pak për qësh me thamë një mund që cilë familje, me zhvillu kënë minjën të unë, me zhvillu të unë, e jena për që ata e bina në Kosovë. Falimderit shumë dhe shpresoj që